I kam kërkuar Kontrollit të Lartë të Shtetit të kryejë një auditim të thelluar mbi aktivitetin e Korporatës së Investimeve. Korporata e Investimeve është ajo agjencia që ka marrë tashmë gjithë pronat, asetet publike, po i shemb dhe po jep leje ndërtimi, duke e kthyer shtetin në marrësin më të madh të lejeve të ndërtimit. Korporata e Investimeve është komplet jashtë radarit të kontrollit, është komplet pa kontroll, pa procedura, pa rregulla të brendshme, me paga shumë të larta, është kthyer si në një ishull, ashtu siç janë kthyer edhe shumë ishuj të tjerë pa kontroll që qeveria po krijon kohët e fundit. Tani është publik fakti që mbi të gjitha kontratat e koncesioneve, 50% e tyre janë hetim se janë të korruptuara. Është publik fakti që kemi një nivel tjetër të kapjes shtetit, ku korrupsioni ka arritur të shkruajë ligje, të vendosë vendime Këshillit Bashkiak, ku biznesmenët tashmë vendosin shumë gjëra. Imagjinoni në një institucion si Korporata e Investimeve që është komplet jashtë kontrolli. Këto që kontrollohen edhe e kanë taksën e korrupsionit 50%, po kjo që nuk kontrollohet, e që jep leje ndërtimi, që jep asetet publike, pronat publike. Për këtë arsye është jashtëzakonisht e nevojshme që ky institucion të jetë në lupën e kontrollit. Dhënia e lejeve të ndërtimit me një industri e cila ka pastrimin e parave në gjenezë të saj duhet patjetër që të jetë e kontrolluar. Kërkoj nga institucioni i Kontrollit të Lartë të Shtetit që ky auditim të ndodhë sa më parë dhe që të ketë një transparencë për dhënien e gjithë këtyre publike. Kush po i merr, si po shkojnë dhe procedurat e dhënies tyre.